Po kujtohet i gjithë shkodrane kur kam qenë në shkollë, foshte Burofresko për gjalpin. Po varet ka Burofresko, ka gjalp, kush është Burofresko? Po Burofresko është, domethënë një lloj gjalpi që mundesh të bëj biskota. Është tjetër ajo që mundesh të bëj për baklavë. Edhe kjo është tjetër, domethënë kjo është tradicionale që e don tamam gjalpin më të mirë. Po. Tani unë dëgjoj një zhurmë këtu që xhirojmë. Mos kemi hapur ndonjë gjë që mund ta mbyllim, do na ndihmosh ti çik ska gjë, kuzhinë jemi ne. Vazhdo, vetëm ta mbyllim që të dëgjohet sa më mirë në kamera. Vazhdojmë. Po të lë atëra. Atëherë, te këta ingredienta kanë edhe sheqerin pluhur. Sheqer pluhur. Po. Atëherë, marrim miellin. I pari është mielli. Mielli, po. Hallim. Atëherë, hallim edhe sheqerin pluhur. Sa sheqer pluhur? Një lugje. Një lugje, dhe. Bëjmë një përzirje me dorë që të bëhet e një të rajshme. Uh-huh. Pastaj hallim gjalpin, klynin, që ne i thëmë klynin sepse ka ndryshim me gjalpin që bëhet me biskote, sepse kjo është më cilësor dhe më i mirë, është nërtë para që është bëhet dikur në përshfija, me produktet e shumë shtetë. Më thënë, është bërë vetë, kjo është gjalpi bërë vetë? Vetë, po, po. Po, në ti e nga aroma. Me këtë përdorë për arsye që dalin sa më shkrif, sa më mirë. Duhet gjalpi mirë, me i thënë. Duhet shumë i mirë, atje bëjmë një përzimje.